Çdo ditë Partia Demokratike po bën publik gjithnjë më shumë fakte, prova dhe të dhëna rreth vjedhjes më të madhe të zgjedhjeve në histori kryer nga regjimi Rama Doshi Rakipi. Viktimat e masakrës elektorale Rama Doshi Rakipi janë qytetarët shqiptar, të cilët nuk u lejuan të sjellin me votë masive ndryshimin që i nevojitet vendit. Pre më shumë se një muaj, Partia Demokratike ka dorëzuar në SPAK kallëzim penal për veprën penale të shpërdorimit detyrës, mbajtjes pa leje të armëve, korrupsionit aktiv në zgjedhje dhe grupit të strukturuar kriminal për shtetasit Edi Rama, Frog Gjini, Niko Brahimaj, Ilir Babaj Baba, Basri Babaj Baba dhe persona të tjerë të pa identifikuar. Në krye të skemës të manipulimit kriminal të zgjedhjeve, që po denoncojmë sot, qëndron personalisht Edi Rama dhe pjesë e saj janë drejtori i policisë së qarkut Shkodër, Niko Brahimaj, Frog Gjini, kandidat për deputet i Partisë Socialiste në Shkodër, dhe vlezrit Ilir e Basri Babaj. Basri Babaj qarkullonte me makinë të blinduar në Laçë Vau i Dejës dhe është ndaluar dhe shoqëruar nga drejtoria vendore e policisë Shkodër, vetë personalisht nga drejtori i policisë Shkodër Niko Brahimaj, të mërkurën disa ditë përpara datës së zgjedhjeve. Në makinë janë gjetur në cilësinë e provës materiale dy armë zjarri, shuma të mëdha parash që po përdoreshin për blerje votash, si dhe materiale zgjedhore dhe listat banorëve të zonës. Me ndërhyrjen personalisht kryeministrit Edi Rama, Basri Babaj është lënë i lirë në mesnatën e po asaj dite. Ndërhyrja e Edi Ramës është ndërmjetësuar nga një telefonat e Frog Gjinit, i rënditur i pesti në listën e Partisë Socialiste në qarkun Shkodër. Me njerë pas lirimit, vetë personalisht Edi Rama ka zhvilluar një telefonat me shtetasin Ilir Babajn, person me të shkuar kriminale dhe një kohësisht drejtor i drejtorisë ujësjes kanalizimeve Vau i Dejës, ku i ka kërkuar të vijoj të punoj për fitoren e Partisë Socialiste. Janë dhjetra përfaqësues të Partisë Socialiste, drejtues të administratës qendrore dhe lokale, njerëz të krimit organizuar që janë identifikuar nga Partia Demokratike në veprimtari kriminale të blerjes votës dhe shantazhimit votuesve.